Vendimi për kthimin e pjesëshëm në auditore në qershor nuk është mirëpritur nga studentët në preg diplomimi. Ato kundërshtojnë rifillimin e mësimit në fakultete me argumentin se rreziku nga koronavirusi mbetet i lartë për shkak të grumbullimeve masive. Nuk dha asnjë plan të masave që do marri fakultetet, universitetet, gjatë kësaj kohe që mendohet që studentët do kthehen në auditor. Është edhe më shumë problem fakti që në ambientet e fakultetit do të thotë që hapësirat nuk janë të mjaftueshme për të kryer provimet. Sipas studentëve, një vendim i tillë është edhe i vonuar, sepse penalizon studentët që janë larguar në rrethe pasi kanë lënë punët dhe shtëpitë me qira. Shumica e këtyre studentëve që janë larguar nga Tirana kanë humbur kontratën e qirave të shtëpisë, kanë humbur një punë, duke ditur dhe kushtet e konvikteve që nuk janë fare në nivelin që duhet të jenë. Edhe pedagogët e konsiderojnë tërësisht të gabuar vendimin për rikthimin në auditore. Mark Marku thotë se ekziston një rrezik real për përhapjen e virusit. Nëse tash i përgjegjësia është vetëm e qeverisë, do bëhemi bashkë përgjegjës dhe bashkë pjesëmarrës në një krim. Dhe në këtë kuptim unë them që kjo duhet debatuar, duhet diskutuar dhe nga fakultetet, nga departamentet, nga asamblejet e fakulteteve, me studentet, dhe nuk do donin të rrezikonin familjet e tyre, të rrezikonin veten. Pedagogu i ekonomisë Rezart Prifti sugjeron shtyrjen e vitit akademik. No, kjo duket që ishte aq e pastudiuar, saqë ministria u thot studentëve të rrethet të vinë në Tiranë pa u hapur rruga nga rrethet. Ata s'kan lejë. Nuk lejohet qarkullimi, që nuk lejohet grumbullimi. Kam pas një sugjerim që viti akademik nuk duhet mbyllur, por viti akademik duhet shtyr. Mirë po, të shtyesh viti akademik, ta nuk është e kanë këllë që të tila për të marrë vendimet të shtyjes viti akademik, sepse kanë halin të mos qënë studentët, mos bete studentët pa knashur. E gjithë ideja është që qëfar do lojë gjëje që të knashin studentët, edhe në qopë se kjo gjëja është nullë. Pedagogët thonë se edhe mësimi online është i cunguar, kjo pasi mungon infrastruktura, pasi jo të gjithë studentët kanë akses në internet.